إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falenderojm Allahun xhella xhelaluhu me falënderimet më të sinqerta, siç meriton i madhi Zot falenderohet. O Zoti ynë, ty të lutemi na fal dhe na mëshiro ti më i madhi falës. O Allah, ty të lutemi na udhëzon rrugën e drejtë, në dorën tënde është udhëzimi, na begato dhe na furnizon me të mirat e tua, ti e dhuruesi dhe falësi i begative. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Gjellëshanuhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sikur se dëshmojmë se i dashur ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu Gjellëshanuhu. O Zot, dërgoj ati salavatet edhe selamet familjes ti, shokve ti, dhe o Zot, falje dhe mshiroj di gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Sot me lejnë Allahu Gjellëshanuhu do të prejkim pakëz shpjegimin e një sureje prej sureve të Kur'anit, një sure me gjithse e vogël për nga reshtat dhe renditet nga suret e vogla tek suret e fundit Kur'anit, por se është sure e mrekullueshme dhe sure madhështore. Është sure e cila jep njeriut edhe më tepër dashuri për Allahun Xheleshanuhu dhe e bën që të ndjejë edhe më shumë suportin hyjnor, mbështetjen e Allahu Xheleshanu dhe mirësin e Zotit ndaj ti. Bëhet fjalë për surën Duha wa Duha, surët të cilën Allahu Xheleshanu ja zbriti profetit Muhammed alayhi salatu wasalam në një moment të caktuar. A e din surën wa Duha? A e ke lexuar kuptimin e saj? A e din shpjegimin? A e ke lexuar domethënë me thellësi që të jetosh me këtë sure edhe ta kuptosh se çfarë ka dashur Zoti të nxjerrin pa, dhe çfarë mesazhi gatash i madhi Zoti i japi profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. Surja wa Duha i zbriti Muhammedit alayhi salatu wassalam pas një kohe të gjatë, shumë ditore, shkëputjes të wahjit të shpalljes hyjnore. Imagjino, domethënë kishte shumë ditë që profetit alayhi salatu wassalam nuk i zbriste as Xhibrili alayhi salam, as nuk shihte ëndër, dhe as nuk i vinte as një sinjal dhe as një mesazh për Allahu Xheleshanu për shpalljes hyjnore. Ne nga një herë në ndodh me vetët tona, i ndodh dikujt për nesh, a nuk ka ndodh vllai ime dhe motra ime, që e bën veprën e mirë, por nuk e ndjen thellë në zemër me gjithë se e bën edhe e vepron atë. E falë namazin, por se nuk e ndje në mbëlsin e namazit, e jep sadekan, por se nuk len gjurëm në zemrën edhe në shpirtin tënë. E lexon Kur'anin, por se duket sikur zemra tu kaftof, edhe shpirti të është rrudhur, dhe nuk e ndje në adhurimet ashtu si që duhet, edhe nuk e ndje në dashurin për Allahun Xheleshanu ashtu si që duhet. E me të vërtet, njëri u bëhet merak pra në tila situata. Nga një herë don ta bëj një vepër të mirë dhe nuk i bëhet mbar. Nga një herë don që ta bëj një vepër të bukur që e pëlqen Allahu Xheleshanu, por se nuk i vin rrethanat dhe nuk i përputhen kushtet dhe ai nuk arrin që ta bëj atë. Dhe me të vërtetë fillon edhe bëhet merak për veten e tij se mos vall kam diçka që nuk shkon me Zotin tim në raportin që kam me Allahun Xheleshanu. Profetit alayhi salatu wassalam
kur i vinë të shpalja, a i me të gjithë për kushtimin edhe me gjithë dashurinë e zemrës edhe të shpirtit, imagino, diçka nga bota e gajbit e fshetsis, një krijes pa mëkate si që është Gjibrili a.s. I vjen profetit a.s. dhe i sjell lajme dhe mesaje prej Allahut Gjeleshanuhu, e nuk i mbetet profetit a.s. vetëm se të marri me përkushtim ato që i jepi madhi Zot, në përmjet Gjibrilit a.s. shikon diçka që tjerët nuk e kanë dhe tjerët nuk e përjetojnë dot, e përjeton profeti a.s. një mrekullit madhe, diçka e mahniqme, diçka e bukur e mrekullushme. E në momentin që i ndërprehet shpallja profetit a.s. a i bëhet merak dhe e merë mali për radhën tjetër se kur do t'i vi Gjibrili a.s. dhe kur do t'i sjedhi diçka prej Allahu Gjeleshanu që të ndjej lidhjen me Zotin e ti edhe më tepër akoma dhe të forcohet në zemër dhe në shpirt. E në momentin që ndërprehet shpallja dhe nuk vjen për shumë dit, për një kohë të gjatë, profeti a.s. fillon të mendoj se dha i është njeri. E në momentin që ty të ndodh një kriz shpirtërore, të ndodh një ftofsi e shpirtit edhe e zemrës, dhe fillon të qalojnë veprat e tuja, qalojnë namazi, qalojnë veprat e tjera, qalojnë agjërimi, qalojnë leximi i Kuranit, qalojnë veprat e tjera prej përmendjes Allahu Gjeleshanu dhe rujtjet nga mëkatet. Në këtë moment të bëhesh merak, edhe thua, jam unë në regull me Allahu Gjeleshanu, a mdo mu akoma Allahu Gjeleshanu, akoma thuti me vetën tate dhe duhet me ndosh se Allahu Gjeleshanu të donë edhe të përkra aty edhe jenën kujdesin hynor, apo Allahu Gjeleshanu të ka bodalje, apo është mërzit prej teje, apo Allahu Gjeleshanu ka diçka pra midis teje dhe midis ti që nuk po funksionon nga ana jote, dhe bëhesh merak. E profeti a.s. bëhet merak për këtë çështje dhe për këtë fakt. Dhe akoma më tepër, si që transmitohet, i thonë pra mushrikët e Mekës. I thonë, deri sa nuk po i vjen më shpallje prej Zotit, atëherë Zotit i ti e kalën më një anë, dhe është mërzitur e urenate, është mërzitur me të. Kjo ishte shumë e rëndë për profetin a.s. Shikoni, thotë, është pezmatu, thotë se Zoti e kalon mazdores për i sjellë më asi shpallje. Është mërzit Allahu Gjeleshanu me profetin e ti. E profeti alejhi salatu e selam me ndonë me vetë vetën e ti. Më zval me dëvërtet, është mërzit Allahu Gjeleshanu me mu. Më zval kam bërë diçka, a do të vazhdoj ende profetësia dhe t'jemi dërguar i Allahut dhe bëhet merak pra për këtë lidhje kaqtë fort dhe për këtë lidhje kaqtë mrekullushme. Profeti alejhi salatu e selam. Sa herë na ka ndodhë ne që njerëzit na sulmojnë me fjalë të këqija? Sa herë na ka ndodhë ne që njerëzit na sulmojnë në besimin tonë? Sa herë na ka ndodhë që njerëzit na shpifin edhe na përgojojnë? Sa herë na ka ndodhë që njerëzit thonë edhe bëjnë edhe sajojnë lloj-lloj gjëra që armiqësohen me të padrejtë? E vllai im edhe motra ime, mos u bëj merak. Mos u bëj merak se mundet ajo që duket ty shumë e keqe dhe shumë e rëndë, mundet që kjo të jetë pra me durim, edhe duke u mbështet tek Allahu Gjeleshanu edhe duke e forcu lidhjen me Allahu Gjeleshanu, mundet që kjo të jetë pra një dere madhe mirësie për ty që ta hap Allahu Gjeleshanu. E bëhet sebeb e Allahu Gjeleshanu i flet profetit alejhi salatu selam dhe i zbret surën Wadduha. I zbret Allahu Gjeleshanu në Kur'an të qartë, surë e cila ka mbetur pra dhe lexohet nga miliarda e miliarda besimtarë që kanë kalu dhe që do të vinë. Kur'an i shkruar në librin e Allahu Gjeleshanu, fjala e Zotit, thot, Wadduha, i drejtohet Muhammedit alayhi salatu wassalam, dhe i thot, pasha paraditën, pasha paraditën, pra kur dita zbardh, edhe dielli vezullon, edhe drita përhapet gjithandej. Imaginoni një person që është i mërzitur ose është pra i trishtuar në vetë vetën e ti. Sa hapë dritarën në mëngjes dhe të shef ditën e bukur me një herë, gjoksi i hapet edhe shpirti i zbutet, edhe zemra i knaqet dhe merë një përgëzim të mirë pra. Wadduha, pasha paraditën, wa lejli i dha se gja. Gjithashtu edhe natën kur ajo mbulon, një njeri i trishtum nuk bën rehat natën. Një njëri i cili ka halë dhe prekupime nuk e zënë gjumin natën,
por sa i sillet edhe rotullohet gjatë gjithë natës dhe kur pikën e radit nuk e bën. E kjo mos rehati, edhe kjo fazë pra trishtimi ati i trashgohet edhe gjatë ditës ti. E Allahu Gjellëshanuhu betohet në krijesat e ti pra që është dita edhe nata dhe i thot wama wadake rabbuke wama kala, kur nuk ka ndodh që Allahu Gjellëshanuhu zoti i ty të të lëj dhe kur nuk të ka urry Allahu Gjellëshanuhu. Fjalë të mëdhaja që zbresin direkt prej Allahu Gjelle Gjelalu për profetin alehi salatu e selam. A mendoni juve se mund kishtë ndo një fjalë më të bukur sa kjo, e cila t'ja qetsoj zemrën profetit alehi salatu e selam dhe t'ja mbushi shpirtin me shpresë dhe me dashuri për Allahu Gjelle Shanu. Imaginoni i madhi Zot, i cili e donë profetin e ti, Muhammed Mustafan alehi salatu e selam, Allahu Gjelle Shanu e vla ime dhe motra ime nuk të urenë, nuk i urren besimtarët edhe besimtarët. E nëse ti ndodhesh në një vështirësi edhe ndodhesh në një hall ose në një sprov, atëherë kur mos e kput shpresën nga Allahu Xhelleshanu, kur nuk do të të lejë Allahu Xhelle Xhelalu derisa ti beson Allahun dhe e don Allahun me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër. Ma wadake rabbuke wa ma qala. Nuk të kalon kur ti Allahu Xhelleshanu mbas dore dhe kur nuk është i mërzitur dhe nuk të urren ty o Muhammed. Allahu Jelle Jalaluhu. Walal akhiratu khairul laka min al ula. O Muhammed, nuk ka dyshim sa ahireti është më i mirë për ty se sa kjo dynja, se sa kjo botë, bota e parë, pra dynjaja. Është më i mirë për ty dhe për të gjithë besimtarët ahireti se sa kjo dynja. Imaginoni vlezër të nderuam, sikur me të thonë, bohu njeri me pushtet të madhe dhe me pasurit të madhe, edhe të jetosh sa dush në këtë jetë, apo të jesh në xhenetet e begata, boje llogarinë dhe ka për të dalë llogaria njeriu i thjesh në xhenet, është më i mirë se sa i cili ka pra begatitë kësaj dynjaje. Imaginoni pushteti me i smunje, paraja me i smunje të hikën, nuk janë një më lezeti një dhimje që të dhemi qik stomaku apo të dhemi në i gjymtyr të gjithë notën, e haro vlerën e pasurisi, haro dhe gjitha vlerën e pushtetit e të misis, dhe gjithë begatit bojën zero për momentin, ndërsa në gjenetet e begat, Allahu Gjellëshanu u thot, ata që hynë aty nuk kanë ma as dhimbje dhe nuk kanë ma as vujtje dhe as trishtim, as si gjë fare nuk do të ketë nga këto, është jetë të cilën e ka kriju Allahu Gjellëshanu për mos me vujt, në përjetësi ata cilët e dunë Allahu Gjellëshanu e besojnë Zotin dhe mundohen të përmbajnë regullave dhe urdhave të Allahu Gjellë Gjellaluhu. E ty o Muhammed do të t'japi Allahu Gjellëshanu, o lesau fe ju atike rabbu kefe të rda, do të t'japi Allahu Gjellëshanu deri sa të knaqesh, do të t'japi Allahu në këtë dynja dhe do të t'japi Allahu Gjellëshanu edhe më tepër akoma në botën tjetër, vllai im edhe motra ime, do të t'japi Allahu Gjellëshanu mirësi pa fund edhe pa kufi, pa dyshim, shumë shpejt me lene Allahu Gjellëshanu darë zoti, do të najapi Allahu Gjellëshanu insha Allah të që i premton çdo besimtari gjenetin. Shumë shpejt Allahu Gjellëshanu do të najapi neve mirësi që na i ka premtu nëse do të jemi të devoqëm. Shumë shpejt Allahu Gjellëshanu do të ndihmoj muslimanët kudoj që janë. Shumë shpejt Allahu Gjellëshanu do të të nxjerrë nga sprova që ke. E Allahu Gjelle Gjelalu që ta bëjë edhe më të fort, akoma edhe më bindse, edhe jep arsyetimet dhe jep argumentet dhe faktet që Zoti e ka është kujdesur për Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam dhe e ka mbajt atë nën kujdesin e ti. Dhe thot, elem yajidi yatiman fa awa. A nuk të gjeti ty Allahu Gjellëshanu, a nuk ishe jetim dhe Zoti të strehoj, ishe pa nonë dhe pa babë dhe Allahu Gjellëshanu kujdes për ty që të rritesh ti një jetim dhe të bësh njeriu më i devotshëm dhe më i mirë dhe njeriu më i suksesshëm dhe të bësh njeriu pra më i lartësuar dhe më i dashur i Allahu Gjellëshanu, një jetim, filli kat pa mbështetje, po kishte mbështetje në Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ua wa gjede ke dalem feheda, ishe i humbur dhe Allahu Gjellëshanu të lzoj. Ua wa gjede ke ailen feagna, ishe i varfër dhe Allahu të pasuroj. Të gjitha pra argumentet kujtoj o Muhammed gjatë gjithi jetës tënde që shkurishte i vogël e derin këtë moment që po të fletë Allahu Gjelle Gjellaluhu. Vlaj im, motra ime, a nuk e qena i heri smurë dhe Allahu të shëroj?
A nuk e qenë ajer në hall edhe në vështirësi dhe Allahu ta largoj. A nuk e qenë ajer në siklet dhe Allahu Gjeleshanu të shpëtoj. A nuk e qenë ajer, a nuk e qenë ajer dhe gjitha me rall. Për kujtërsi që t'ka falë Allahu Gjeleshanu. E lidhu me Zotin tatë. Dëshuroj Allahu Gjeleshanu me zemër dhe me shpirt dhe duja atë me dëgjith trupin tatë dhe me qenjen tatë. Sa Allahu Gjeleshanu do të të begatoj ty në këtë dynja dhe në ahiret me lejnë Allahu Gjeleshanu. Pastaj madhi Zot jep disa mesazhe shumë të bukura, jo vetëm për Muhammed Mustafa alayhi salatu selam, po për të gjithë besimtarët, edhe thot: "Fa amal yatima fala taqhar." Sa herë që të ndjesh zbrastin në zemrën tënde, sa herë që të ndjesh boshllëk në zemrën tënde, sa herë që të kesh nevojë për Allahun xhaleshanu dhe për mbështetjen e Allahut, sa herë që ti të kesh nevojë për dashurinë e Allahut dhe për mbështetjen e Allahut, sa herë që të ndjehesh pesimist dhe i pezmatuar në vetë vetën tënde dhe të të ftofet zemra dhe shpirti, atëherë të ka dhënë Allahu Gjeleshanu një zgjidhje për merakun, të ka dhënë Allahu Gjeleshanu të zgjidhje për stresin, të ka dhënë Allahu Gjeleshanu të zgjidhje për knajsin e shpirti tatë edhe për ngritjen e moralit tënë. Fe emel jetime felat të kërë. Përsa i përket jetimit, kur jetimin mos e poshtro dhe mos usil ashpër dhe vrajt me të, a i është jetim, a i rritet i vetëm, kujto Muhammed si ke qene dhe vetë, pa nënë dhe pa babë, a i nuk ka dy prind që të kujdesen për te, a i nuk ka dy prind që t'i bëhen kra ti, a i nuk ka dy prind që t'a ushqen atë pra edhe të kujdesen për te, t'i qënë të mirat materiale, nuk e ndjen për angrotësin, prindërore, ndryshe nga të gjithë fëmijët e tjerë, e ti po sillesh vrasht me te, në vend se ti pra cilësh mirë dhe ta respektosh dhe të mundohesh të kompensosh atë sprovë që ja ka dhënë Allahu Gjeleshanu, cilësh vrasht dhe ashpër dhe ta poshtrosh jetimin. O emme sa i le felatën har, gjithashtu atë cilin lypsin, sidomos ata cilët janë besimtare dhe musliman, nuk po themi për lypsat për cilët i lypin lekët dhe nuk dihet se çfarë bëjnë me lekët, por sa ata cilët janë muslimanë dhe janë besimtarë, pra që dihet që e marrin atë që e marrin edhe e çojnë halal. Felatën her, mos i përze. Qofse ke mundësi me ndihmë. Nëse ke mundësi që të bësh mirë, bëj. Nëse s'ke mundësi, thuj fjalën e mirë, po mos e përze. Mos ja vrit shpirtin edhe zemrën. Po bëhu pal pra me vujtjen e tij dhe bëhu i afërt me të me sa të kesh mundësi. Ti ke ushim boll, ke shtëpia dhe ke të mira materiale, ndërsa ai nuk ka. Ti ke me ungrof edhe fëmijët e tuaj nuk ftoven edhe nuk mardhifin, ndërsa fëmijët e tij ndoshta nuk kanë. Ti fle në dy shek të butë, ndërsa ai mundet fle në tokë. Gjitha këto mendoj pra sepse mundet vllai im të kesh qenë edhe ti dikur siç ka qenë ai. A nuk ishe i varfër dhe Allahu Gjeleshanu të pasuroj? Kujto vetën tate kur ke qeni vogël, kujto vetën tate kur ke qeni pa aftë pra, kujto vetën tate kur ke qeni pa pasurin që ke sot edhe pa të mirat që ke sot, kur ke qeni pa bashorte, pa familje, pa fëmi. Allahu Gjeleshanu t'i bëri mbarë t'u dhe gjitha këto dhe t'i dha. Wa emme sa i le felatën her, pra ndaj jetimin, mos e poshtro dhe mos u sil vrajt me te, mos e shkel jetimin. Ndërsa lypsin mos e përze, nëse s'ke mundësi me i dhonë, të paktën thuj fjallën e mirë, ose të paktën mos e përze dhe mos ju silë vrajsh dhe ashë për ati. Wa emma bi ni'meti rabbike fe hadith, ndërsa për të mirat e Zotit tënë të rego, ato të mirat që ti ka falë Allahu Gjeleshanu, kujtoj me vetën tate, dhe fliti njerëzë mirë për mirësit Allahu Gjelle Gjelaluhu, e lusë Allahun Gjeleshanu të na falit, na mshiroj, amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa la aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahu Jalla Shanu është i mirë me besimtarët dhe besimtarët. Allahu është i dashur me krijesat e tij. Allahu është i butë dhe është bujar me të gjithë ata të cilët pra duan me gjithë shpirt që të jenë robër të Allahut Xhaleshanu dhe të jenë pra
adhurues të ti, besimtar ti. Allahu Gjeleshanu kujdeset për krijesat e ti dhe është ai cili je pa fund, me gjithë se prej njerëzve ngjiten mëkatet pa fund për tek Allahu Gjeleshanu. Allahu Gjelalu është ai cili e shef robin që mohon edhe e shef robin që është përbuzës edhe është mos mirënjohës, me gjithë se është i plot fuqishëm, e gjithë që është janë dorën e ti është vetëm kun feje kun, vetëm një fjalë bëhu dhe ajo bëhet, ati është nënshtru gjithçka ka në qejë dhe në tokë. Allahu Gjeleshanu është shumë i mirë me ne, a i e meriton dashurinë dhe meriton me të vërtet mirënjohjen, e meriton me të vërtet për uljen tonë. Allahu Gjeleshanu i madhi Zot, thotë Sufjanë Theuri, Zoti e mëshiroft, për Zotin thotë, do t'isha i knaqër thotë që në ditën e gjykimit, gjykimi im edhe çështja ime pra, siç është edhe siç e ka caktuar Allahu Xhelaluhu, të jetë në dorën e Allahu Xhelaluhu. Dhe jam shumë i kënaqur, më mirë se sa të jetë në dorën e prindëve të mi. A ka prind që t'i dojë të keqen fëmijës? Sepse e di thotë se Allahu Xhelaluhu do të jetë më i mëshirshëm me mua se sa prindi im, se profeti alayhi salatu wasalam thotë Allahu Xhelaluhu është më i mëshirshëm me robin e tij sa prindi me fëmijën. E lusë të madhin, Zotë në mëshiroj, o Zotë i unë, ty të lutemi në falë dhe në mëshiroj, o Zotë ty të lutemi, o Allah, ta cilët janë smur prej nesh dhe prej besimtarve, shëroj me shërimin tënë ti e shëruesi, o Zotë i unë, ty të lutemi, o Allah, ta cilët janë dvarfër prej nesh, pasuroj ti e dhuruesi i pasuris dhe i begatis, o Zotë i unë, ty të lutemi, ata cilët kanë borgje prej nesh, o Zotë ndimoj t'i lajnë borgjet, o Allah, ty të lutemi, o Zotë, ata cilët kanë mëkate prej nesh dhe gjithë kemi mëkate, falje o Zotë dhe pastroja mëkatet dhe ktheja faqet e librit të bardha dhe të pastra prej mëkateve cilat i nxinë ato. O Zotë, ty të lutemi, o Allah, na nxirr prej kësaj xhumaje me mëkate dhe me gjunaje të falura. Na fal, ne fali prindit tanë dhe të gjithë besimtarët dhe besimtaret. Amin. Inna Allahu ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi salah. Zoti ju shpërbleft.